Policia greke konfirmoi identitetin e dy shqiptarve të vrarë gjatë përplasjes me një njësi të forcave speciale gjatë natës të së martës në qytetin Koniska. Pas autopsis dhe identifikimi të viktimave, policia në një deklarat për shtyp, korrigjoi emrat e dy të arratisurve nga Burgu. Ata janë Edison Lika 25 vjeç i arratisur nga Burgu i Trikalas dhe Xhaxha i tij Flamur Lika 36 vjeç i arratisur nga Burgu i Larisas në vitin 2006. Më parë ishte njoftuar se njëra nga viktimat kishte qenë 41 vjeçari Admir Murataj. Shqiptarët mbetën të vrarë gjatë një operacioni ku forcat e policisë u kërkuan të dorëzoheshin, por ata refuzuan dhe hapën zjarr me Kalashnikov. Pas shkëmbimit të zjarrit me forcat speciale, dy shqiptarët mbetën të vrarë. Forcat të shumta policore që kishin ngritur post bllokje pranë vendngjarjes, kishin zbuluar me kamera termike se aty fshiheshin 5 prej të burgosurve, që ishin arratisur nga Burgu i Trikalës, dhe se dy prej tyre lëviznin në këmbë. Viktimave u janë gjetur dy automatik Kalashnikov me 6 karikator, dy pistoleta dhe një granat. Ndërkohë vazhdojnë kërkimet për 3 ose 4 të arratisur të tjerë, midis të cilëve ndodhet edhe i shumë kërkuari nga policia Marian Kola. Në operacionin për arrestimin e shqiptarëve janë përfshirë edhe repartet e ndërhyrjes së shpejtë, forcat speciale të antiterrorit si dhe komandot të ushtrisë greke. Shqiptarët arratisur janë përplasur edhe disa herë të tjera me policinë që nga muaji mars në vrasjen e një vajze 25 vjeçare dhe të një polici 37 vjeçar në një kryqëzim pranë fshatit Distomo si dhe në grabitje në një banke. Ata ishin pjesë e një grupi prej 11 shqiptarësh të arratisur, pasi bashkëpunëtorët e tyre jashtë burgut sulmuan rojat me granata dhe armë automatik.